Me vendosjen e moratoriumit të pyjeve janë pizulluar të gjitha lejet e shfrytëzimit. Inspektori policisë pyjore Qemal Meja thotë se në qarkun e Shkodrës janë 5 subjekte që deri në një vendim të dytë nuk do të mund të ushtrojnë aktivitetin e prerjes së lëndës drusore. Moratoriumi ka si objekt ndalimin e shfrytëzimit për sa i përket aktiviteteve të cilat janë për qëllim fitimi ekonomik. Dhe ndalon rrëpsisht shfrytëzimin e pyjeve për këtë qëllim. Por lënë në fuqi furnizimin e popullatës, nevoja të popullatës me druzjari. Përsa i përket licencave që kanë pas, ose kontrata, më mirë themi, e subjekteve për shfrytëzimin e kësaj lëndë drusore, ato në bas nenit 4 të moratoriumit të shpallur me datën 5 të këti muaj, i cili ka një fuqi mas votimit letorën zyrtare, parashikon që të gjitha lejet do të lëshuara në bas procedurë realizuara në fuqi, do të pëzullohen, deri në daljen e akteve ligjore në ligjore në fuqi. Për qarkun e Shkodrës 4-5 subjekte. Pra, me daljen e moratoriumit pëzullohet aktiviteti i këtyre subjekteve. Meja thotë se në ligjin e moratoriumit është ndaluar çdo lloj eksporti i lëndës druzore, ndërsa nevojat e popullatës për druzjarri do të menaxhohen nga njësitë administrative. Për nevojat e popullatës, në bazë të nenit numër 3 thuhet që do lehet e hapur shfrytëzimi i druve të zjarrit, i pyje me qëllim prodhimin e druve të zjarrit në ato parcela dhe ose në ato ngasar pyjore që parashikojnë planet e mashtrimit ekzistuese pranë çdo njësie vendore. Për inspektorin Meja, moratoriumi pyjeve nuk do të sjellë rritje të çmimit pasi qeveria ka ulur aksizën dhe TVSH-n për importin e lëndës druvësore. Nuk besoj se mund ketë rritje çmimit të lëndës të druve të zjarrit për sa i përket, pasi qeveria do ndërmarrë edhe hapat e tjera për sa i përket uljes së aksizës për lëndën druvësore të importit, besoj edhe të TVSH-s. Edhe nuk preket furnizimi popullatës me druzjarit. Ligji për zbatueshmërinë e moratoriumit të pyjeve ka hyrë në fuqi vetëm pak ditë më parë, ndërsa për të gjitha abuzuesit parashikohet masë administrative deri në 50 milion lekë të vjetra.